Daher bin ich hier gewesen, vermutet, sagt sie, er ist schad, noch jener mal kennt. Du bist Schule, du bist Schule. Schule, ich bin Schule. Schule, ich bin Schule. Në kushte të jo të përshtatshme natyrore, sepse rreshtet kanë qenë të shumta, megjithatë jemi në gatishmëri për të përballuar çdo situatë. Në pjesë të fshatrave, sepse kemi një defekt të shkaktuar nga tensioni i lartë i cili po punohet dhe shumë shpejt do të rikthehet energjia elektrike.